A e justifikon Vladrim Pietri 3 hotelet me 4 rryje me 6 postet super drejtor pronash? Pyetjet pa koment, por me fakte të mbështetura në CV-n zyrtare me pushtetin e PD-s, PS-s, LSI-s dhe në fotografi biznesi e dokumente të QKB-s për pasuritë fshehura të zyrtarit të lartë të shtetit që në 4 vitet e ardhshme do komandoj buxhetin, taksat, bizneset dhe pasuritë e bashkisë së katërt më të madhe të Shqipërisë. Kan ardhur shumë reagime e komente pas publikimit të shkrimit lidhur me të vërtetat e hidhura e të erta nga aktiviteti. 17 mujor i kryebashkiaku të ri të Shkodrës Vladrim Pietrit si student në Firenze, Itali, dhe 6 gjatë 9 viteve si zyrtar i lartë i shtetit në Shqipëri, të cilat ai ka fshehur për të penguar në karrierë dhe ja dolin ban, por po i dalin kartat. Mirpo sipas dokumenteve që Vladrim Pietri nuk i deklaron, rezulton se karriera zyrtare për të ka shërbyer edhe si burim pasurimi me prona të dukshme e miliona të padukshme, që nuk përputhen as me 1% të vlerës së pagave që Pietri ka marrë në 9 vite 2010-2019 si 6 herë drejtor VIP në sektor pronash shteti dhe private në pushtetet e PD-s dhe PS-s. Bëhet fjalë për 3 hotele me logo privilegje të ndërtuara në Tiranë e në Bregdetin e Kavajës, brenda të cilave janë 24 lloj shërbimesh deri tek floktore, por futur në logon e licencës hotel. Sipas CV-së së tij zyrtare të publikuar nga vetë ai, rezulton se në vitet 2010-2019 Vladrim Pietri, që nuk deklaron as diplomë universiteti, ka shijuar 5 poste të larta shtetërore me objekt pune administrim, verifikim, shitje akordim, dhënje tapi, pranim aktesh legalizimi, miratim hartash e regjistrim pronash, konkretisht në këto detyra të dhëna nga Berisha e Rama. Pyetje: a kanë lidhje 3 hotelet me 4 rryet të Vladrim Pietrit me 7 poste ku menaxhohen vetëm prona shtetie private, kur dihet që paga e marrë prej ti në 9 vite drejtori lartë, mund të mjaftonte vetëm për të blerë një apartament 2+1 e një garazh 8 metër katror në pallatet e bashkimit Ulian në zonën e Farkës, pa harxuar asnjë qindark për ushqime veshje. Ndërkohë që si të shpuhet, ka dhe disa apartamente banimi pranë ambasadës së SBA-s Tiranë. Përgjigja do të jepet me fakte të tjera.